Këtë kena qef me bo memes edhe janë shumë funny, kështu që sot kam e kallëzu se qysh me bo qatë efekt në After Effects. Është letë edhe mund është me bo shumë shpejt edhe me i bo videot e tua pak ma funny. Pa unë bërku e hapëm After Effects-in edhe për shembull e merr një video që ti e ki, pe marrë qëta qëto që e kom bo më herët, edhe videon e bojmë drag and drop të poshtë për me kriju një Composition 3. Ose që thujmë për mirë Sequence 3. Hajde pengojna mas pore se qysh është video. Përshëndetje gjithëve, unë jam Shqiptar Salije edhe mirë se vini këtë video. Ta shkojna te Effects edhe e lypëm një efekt që e ka emrin Modulator ose modulator shqip me thonë. Edhe e ban drag and drop te video. Kjo është efekti audios, jo efekti videos kështu. Do me thonë ko efekt në audio. Edhe tash keni me lujt me qëtë modulation rate, modulation depth edhe amplitude modulation. Për me të bo play ma let video, më nësht mja hek kualitetin mos me leon full, po për shembull na quarter, që ja ull kualitetin visa për me editu. Na shkojmë te modulation rate, e ullëm pak, prej 10-ve për shembull dikon over 50, edhe shkojmë te modulation depth, e ngrejmë këgjasi shumë, dikon ka 40, edhe shkojmë te amplitude modulation, e qojmë over 100, dikon ka 90. Edhe këshirëm tash se që kena bo. Do me thonë, efekti i audios u bo, për me po audion se ku e kini, mëni me qelë këta këto, edhe me shku në fond të audio, waveform, edhe që ku e kini këto audion e juve personale. Kështu videos një gjyrë sa për shpejt, po tash unë e përdu që qëta me e bo si gjyrat e memes që përdorën zakonisht, mujna me shku të hue edhe hue and saturation me kop, me ngre drag and drop të video, edhe tash këtu me lujt me hue. Muni me sjell këtë rrotën këtu, edhe me bo që si lloj efekti që ata e kanë zakonisht me gjelbërt, me jargovan, që duket sikur alien, çdo diçka. Edhe për shembull këta muni me alon pak më pak, so shpaqore me bo kaq shumë, për shembull çdo diçka. Edhe në fund mujna me shku mja bëni distort, që do të thonë me shtremu pak fytyrën, trupin që keni po në fillim, edhe me lyp twirl effect që të distortion e keni këtu, edhe e bëni drag and drop të video normale. Edhe tash të angle mundi me ndryshu ose ka ona djath, ose ka ona majt, krejt kjo qysh ju pëlqen juve, one për shembull mundi me lon qështu, edhe ka shumë efekte tjera të distort që mundi me bo, mundi me rrit kryet halo, mundi me bo zoom, fish eye, e tjerë që i keni po, edhe video mi mundet me dal qështu. Okej, njerëz, që ke video shpresoj që ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy bëni like, po që do të më bashku channelit për sa më shumë kësi video, bëni subscribe, mos harro me më follow në Instagram, edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.